E, kjo është rubrika nga hepsi. A e keni po bre veç atë pikën të Sami Frashëri bre? Atë pjesë Prishtinës e ka zbukuru, ka pos nevoj hepsi me na zbukuru Prishtinën. Edhe te qafa. Edhe te qafa Do me shumë thonë me mirë një do ke. A? Te qafa do kesh. Shumë, shumë, shumë bukur, mo për ushqim s'po flasim me do senën çdo ditë të reja që qesin. Thank you që ekzistoni. Edhe në Kush po do Orlate m'ja nisi pari? Edhe në Orlate ka tu një jam në graf se ka një super pikë. Po është zotin. Au, perfekt. Po, shumë Gjithka, pika, veç që Shqipëni ka gjithka. 3 a 4 e lidhe mo për Kosovë. Number one janë. Vullnet, kush po do m'ja nisi pari? Ama kush fillon i pari? Është, A ga, jo, s'ka. Prej Gostivari. Gostivari. Hajde. Kush është? I ki dyja tyti pas kam. S'ka lidhe për të mos e lexo këta, po. Hajde. Mos e lexo këto. Qa, A m'ja shti? voni vullnetit a? Robi pyet Santin, Santi, a pja nise para ti. Santi, ke fillu lot, ke fitu lotën në vlerë 500.000 euro. A ki fer? A ki fer? I lumi aj. Tashmër jo. Po thirin nga lotaria me të njoftu që i ke fitu. Po kushti është me kallzu ku kimi harxhu se cilin cent. Që po shpejt thirin këta po pore. A, dha, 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 që pe mojnë qoke. Mos e Bruce Lee. vullneti, mos e vullneti. Alo? Telebingo. Telebingo. E çka thithni familja ju? Çfarë thith gruaja juaj? Qa po thojnë? 500.000 euro i pas na fitu. Po. Me gërvesh dhe fito. A ka nej kusht? Po. Qa po Me thojnë? kallzu ku kam i harxhu. Ja, unë nuk di, ja, centëm cent, Centëm cent. centëm cent, jo vlla, s'di unë. Thuj 400.000 euro një javë, 100.000 euro rushe kumlla, për që ato dy javë një javë. Jo, më nuk më me të kallzu 500.000 euro centëm cent ku i harxhoj unë. 500.000 euro në deti. Kuq, natën e mirë. Nalja. Këtë budall. Bile, bile, u dasht, u dasht, u dasht mi shojt. Alo. Se del aj. O sa dik ta si, o ta nonë. O e kjem që një katër epizoda na hem lidhje. Si sa diku, a? Po. O më fal. Po ka, më fal, pa shar shpil nos nuk e kum dit. Se dy qysh sa dek edhe A më vesh pak? Ku e sa dek ti, pse po fol me njërin e ka bum? Dike. Kur të gjo nuk i, kur të gjo nuk i, ti pikti djanë. S'ka hajër për Robertit. Po, numrin privat a që? A ki një kemi? Një kemi që thuja mërë, thuja se në të Jo. marrë me shbindi. Jo. Hajde sa dek, hajde një më vonë. A ki ato të pëllën me shku në shkop në herë? A ka për sheja? Po, sa dek të shkemi zemër, a je mirë, që shje? Me përsheja, jashta? Me përshe? Po, përshe pa të kam. S'po që në sa diku, po po që përsheja. Prishët. Që shke qaj njëri më shëlleta perdet, e vitë ba. A, ki sa dek, hajde, shimi, shimi, u kurim. Jashtë të prit. Mos sërë më të robi kur. Një, u kurim. Çka muni me bo? Shimi. Që duhet më pesrash? Për hajrë Bajrami. Let's go!